Përshëndetje për të gjithë juve. Po lexoj shumë histori të dhëmshme në këtë faqe e deshta dhon të tregoj një histori timen, se dita ditës po më shkatran. E ti marr mendimet e juaja që shkeshit vepru. Jam një vajzë 24 vjeqe. Pra 6 viteve unë njoftova me një djalë shumë të mirë, u fejuam, ishin ditët më të lumtura të jetësime. Por kjo lumturi nuk vazhdoi gjatë, se ishi fejuari humbi jetën tragjikisht. E unë beta tepër lënduar. Se Zoti, njerëzit e mirë i do nga të vetit, po tash e kam një tjetër problem se vllaus më lën syt me qel. Çdo fjalë më të keqen e flet për mua, edhe mua ma thot në fytyrë, nuk të don askush, kush ka me të marr mua ti ke mbet në derë, edhe bukën kur e ha ma kshyr. Nuk e di çka më bë, jeta më ka mërzit, jo vetëm vllau, po edhe kunata. Tash ti mbut të njëjta. S'po di çush më ja bë, e kam jam baj. Shpesh po mendoj me i dhon fund jetës. Çdo lëvizje që bëj duhet me ditë vllau se nuk kam qef mu me m'pa tu knaq. Dhe kësha një pun dikon me punu, s'kisha ndajt një dit në këtë shpi. As një dit nuk e kom t'lumëtor. Unë qka të bëj me lot e loj. Për mu as ka as një dit mirë. Me lot në sy e kom shruhet histori e elu zotin kur mos me u bo më ngjas, se qysh në më ngjas fillojnë problemet për mu. Nuk jam femën në rance, as nuk jam e rrugve e astratare. Po s'kom qef me lukër kush me ndjenjat e mija. Vetëm një dhomë të kisha dikon e një pun isha qetsu. Se shpirti po më dhem nga një jit, shpesh herës gjohem nga gjumja i lutëm zotit merr hak për mu. Se unë s'po kom fuqi për kur gjo. Prindë si kam, se kur janë kon ata u kon ma ndryshe. Nashti i shkom, po tash edhe këtu fjallë po më lëndu i shumë. Edhe nuk po kom qka me bo, qysh këtu femra kur kërko nuk ken rahat, as shëpit babes e as shëpit burrit. Kun ven nuk patën, kun rahat nuk kem. Mu ka lodhë shpirti me shku të burri vërë sa mu largu prej soj shpije. Nuk po moj, nuk jam o një mosh që mu i me vendos e mu rahat u ledh. Se problem e gjithi kënë që mund me pas mirë kuptim se musha jeme është problem. E kisha për zoti ma mori, nuk ishte shruar që nejte ishim bashkë. Dhe tani po e vuaj dhe jam e lodhur nga kjo jetë nuk mund dhe më. Nuk mund të kisha besu që vëlla mund të ma bënde një gjë. Të njejtë sigur kjo në këtë shtëpi. Nuk e di pse veç femra nuk duhet të trashëgoj pasurinë e babës. Po duhet me shku të burri edhe atje e shkelne. Ju lutem që ka me bon këtë situatë. Më falni nëse e zgjata, kaloni një ditë të mirë për të gjithë ju. Nëse mendoni se duhet të bëj diçka të martohem e të largum nga vëllau, bëj një video online.